Në rrugët e Tetovës, keq përdorimi i fëmijëve është një dukuri e kamoçme të cilët nxirren në rrugë dhe kërkojnë lëmosh. Në shumë trotuare, rrugë dhe skaje të ndryshme, fëmijë të moshës së mitur bezdisin kalimtarët duke kërkuar lëmosh. Pjesa dërmuese e tyre janë të nacionalitetit rom dhe nxirren në rrugë nga prindërit e tyre me qëllim që të përfitojnë materialisht. Këtë vit janë organizuar disa aksione për largimin e tyre, me gjitha të gjitha përpjekjet kanë qenë të kota, sepse lypsit e vegjel i takon në rrugët e Tetovës për çdo ditë. Ditve të fundit, qendra ndërkomunale për punë sociale në Tetovë kanë ndërmarrë edhe një aksion për largimin e të njëjtëve nga rruga, ndërsa në bazë të ligjit të njëjtit herën e parë paralajmërohen bashkë me prindrit që të mos dalin në rrugë, kurse nëse takohen për herë të dytë, prindërve u merret e drejta prindërore, kurse fëmijët merren në trajtim të institucioneve përkatëse. Cilëta nasha ne dhe gi kaznime, pitat që te, ne dhe gi kaznime roditelite, tuku cilëta nasha edhe im pomogneme në decet, zato što smetame. Qëllimi ynë është që të mos i dënojmë lypsit, që të mos i dënojmë prindërit, por qëllimi ynë është që të ndihmojmë fëmijët sepse vlerësojmë se fëmijët janë të keq përdorur dhe paraqesin burim financimi të prindërve të tyre, duke mos menduar as pak se në rrugë mund t'ju ndodhin shumë gjëra. Mund të keq përdoren nga më të moshuarit, të pësojnë në aksidente dhe në fund të fundit ata janë fëmijë dhe për asgjë nuk janë fajtor që të rrinë në rrugë në 40 gradë Celsius apo në minus 10 gradë Celsius dhe të lypin, thot Olivera Cvetkovska nga Qendra për punë sociale në Tetovë. Në ndërkohë, sipas punëtorëve social, fillimisht kur do të takojnë nënën me fëmijën në rrugë, i jepet vërejtje me shkrim, se fëmijët duhet të dërgohen në shkollë, duhet që të ketë sigurim shëndetësor dhe tëra kjo bëhet në interes të fëmijëve. Kohëve të fundit në një aksion të qendrës për punë sociale, 10 fëmijë janë larguar nga rruga dhe të gjithë janë ata fëmijë më të vogël se 14 vjetë.